Studiuesja e letërsisë dhe poetja Alisa Velaj ka zgjedhur të sjellë për lexuesin një studim monografik dedikuar njërës nga pjesët më të spikatura të letërsisë shqipe, para rendësit të modernizimit të vargut dhe poezisë sonë, një figure shumë dimensionale, krijimtaria e të cilit na përfaqëson denjësisht në çdo nivel. Fatosa Rapit. Prurimi i librit Fatosa Rapi dhe Nostalgjia për Absolutën ka bërë bashkë në Durrës shkrimtar, lexues, intelektual, pedagog dhe student të Universitetit Aleksandër Mojsiu. Biblioteka Publike, në kuadrën e veprimtarive për librin, ka organizuar prurimin e këtij studimi që mban autorsinë e Alisa Velajt. Emri i saj nuk është i panjohur, jo vetëm në fushën e letrave shqipe. Alisa Velaj, për një periudhë 10 vjeçare, ka qenë lektore pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu. Ky takim është moderuar nga bibliografia Teuta Dhima. Një bashkëbisedim i këndshëm dhe miqësor ku u vlerësua nga pjesëmarrësit që morën fjalën, këndvështrimi me anën e të cilit autorja Velaj prezanton vlera të panjohura apo të lëna në hije të poetit unik Fatosa Rapi, i cili ka qenë njerëz edhe prozator, eseist, përkthyes dhe një prej zërave më të rëndësishëm të letërsisë shqipe të gjysmës së dytë të shekullit të 20. Ky studim monografik bazohet në një bibliografi të pasur. Një botim e vlerë jo vetëm për letërsinë shqipe, por edhe studentët që kërkojnë informacion të zgjeruar mbi krijimtarinë e autorit unik shqiptar Fatosa Rapi.